Kosova dhe Maqedonia janë përfshirë në një përplasje tregtare. Ministri Kosovari Tregtisë dhe Industrisë Ndrit Çala ka vendosur masa reciproke ndaj mjaltit dhe patentave të Maqedonisë Veriore, pasi kjo e fundit ka vendosur bariera tarifore mbi produktet kosovare. Sipas ministrit, që nga qershori këtij viti, kur produktit të Kosovës rasat peshku ja vendosur bariera tarifore nga ana Republikës së Maqedonisë së Veriut, janë dërguar ankesa përmes sekretariatit të CEFTA-s dhe po ashtu i është dërguar një letër homologut të tij në Shkup, por nuk ka patur asnjë reagim. Ndaj argumenton ministri vendimin e tij, jam i detyruar që në mbrojtje të interesit të Kosovës, biznesit kosovar dhe në mbrojtje të prodhimeve tona të ndërmarr veprime të tjera ligjore në bazë të ligjeve të Republikës së Kosovës. Nga sot do të vendosen masa reciproke për produktet e Maqedonisë së Veriut që importohen në Kosovë dhe do ndalohet hyrja disa produkteve në mënyrë që të detyrohet shteti Maqedonisë së Veriut të reflektojë dhe të ketë trajtim të barabartë për produktet kosovare që hyjnë në atë shtet. Sipas Shalës, reciprociteti, partneriteti dhe trajtimi i barabartë është e vetmja rrugë që të çon përpara, duke kërcënuar më pas se nëse do të vijohet me të njëjtën rrugë, qeveria e Kosovës do të detyrohet të marrë edhe hapa të tjerë.